Tula i Korča se mnogo slični gradovi. Бројот на жители во двата града е помеѓу 80 и 100 000 жители. Имаат богато историско и културно наследство, а културните манифестации се дел од секојдневието на нивните жители во текот на целата година. Битола е позната како градот на трговците, клавирите, конзулите. Благодарение на својата местоположба кон крајот на 19. век, Битола прераснува во главен стратешки, воен, административен, политички, трговски и културен центар на Европскиот дел на Османлиското царство. Богатите битолски еснафи и трговци изградили објекти кои со својот посебен староградски стил и даваат автентичен и национален белег на Битола. Градот во подножјето на Баба планина се наоѓа античкиот град Хираклеја, кој датира од средината на 4. век пред нашата ера. Битола е позната по филмскиот и фотографски опус на браќата Манаки и фестивалот Браќа Манаки, кој повеќе од три децении ја исполнува Битола со светската филмска магија. Од 2007 година градот е член на Меѓународната асоцијација на филмските комисии. Традиција на серенади, град на музеите, ова е Корча. Овој град во своите музејски градби има сочувано големо богатство. Националниот музеј на средновековни уметности има архива од над 6500 икони и 500 други експонати од текстил, камен и метал. Земјата може да се гордее со градот од кој просветната дејност започнала интензивно да се шири и развива. Всушност, првото училиште во земјата било отворено во Корча. Со цел сближување на двата града, Битола и Корча, а пред се воспоставување блиски врски помеѓу младите од двете земји и нивно полесно интегрирање во општеството, беше организиран проект Граници без граници, поддржан од Европската унија. Од период на реализација на проектните активности се спроведува серија активности и тимска работа со цел стекнување на полезни вештини. Со примена на знањата што ги стекна во работилниците, младите луѓе од општините Битола и Корча ќе имаат поголеми можности за напредок и успех, а пријателските врски што ги создадоа низ работа и забава ќе изградат нови мостови на комуникација и соработка. Целта на проектот е промоција на добрососедски односи, потикнување на стабилноста, безбедноста, напредокот и создавање на одржлив развој во заеднички интерес на двете земји. Рамки на проектот Граници без граници беа организирани три работелници со учество на млади и невработени лица од Битола и Корча.
Корча за ракотворби се одржа во Корча, каде по 10 млади, невработени лица и по еден професионалец од Корча и од Битола работеа на изработка на ракотворби, карактеристични за двата региона. Изложбите, представени во Корча и во Битола, беа презентирани високите резултати од работилницата. Работилницата за фотографија се одржа во Битола и во оваа општина на работилницата учествуваа 10 млади невработени лица и по еден професионалец од Корча и од Битола, кои работеа на фотографирање и изработка на фотографија. Десет дена се фотографираше културно-историското наследство во Битола. На крајот од работилницата, фотографиите беа изложени во Корча и во Битола. Третата работилница, наречена Граници без граници, се одржуваше 7 дена во Битола и 3 дена во Корча. Во неа учествуваа по 10 млади невработени лица од двете општини, заинтересирани за правење филм. И оваа група ја водеа двајца професионалци, по еден од двете општини, кои дадоа свој професионален придонес во работилницата. Постоја така речи филмски жанрови. И тогаш немаше толку видеа и анимирата категорија кога нешто сме анимирали. Анимацијата се прави исто како што на почетокот кажа слика по слика. With the color, contrast, light, everything. Во првите 7 дена од филмската работилница во Битола, освен со основните теоретски познавања за филмската уметност и професија, учесниците имаа можност да се запознаат и да управуваат со високо квалитетна техника за снимање филм. Работилницата продолжи во Корча. На овој начин, учесниците имаа можност да се запознаат со културно-историското богатство на двата града, овој пат и преку објективот на камерата. Работилницата резултираше со успешно завршени задачи и должности, а беше проткаена со многу дружење, разбирање и кооперативност во извршувањето на задачите. Оваа соработка остави можност за понадамошна комуникација помеѓу младите луѓе. Зборувајќи на својот ангажман, младите луѓе од Корча и Битола потврдуваат дека имаат исклучителна можност да го развијат својот ентузијазам, да ги користат своите потенцијали, но и да стекнуваат нови знаења од области кои до неодамна беа непознати за нив. Kam mbaruar studimet e larta për gjuhëlletërsi dhe prej ditës së diel jam vendosur bashkë me një ekip të rinjsh në qytetin e Monastirit për të marrë një eksperiencë mbi realizimin e një filmi. Kjo është një eksperiencë e re dhe shumë interesante, jo vetëm për mua, por besoj se për gjithë të rinjë. Monastiri është një qytet i bukur, ka karakteristikat e tij, më pëlqen historia e tij. Gjëja që më pëlqen më tepër është shkolla e parë ose vendi ku është vendosur alfabeti gjuhës shqipe. Unë jam Jan Alesha, jam nga Korça dhe kam ardhur në qytetin e Manastirit me një projekt për realizimin e një filmi.
Qyteti Manastirit është një qytet shumë I bukur, na pëlqen shumë të gjithëve. Mund të them që kemi arritur të marrim vesh diçka rreth realizimit të filmit gjatë kohës që kemi shpenzuar në qytet. Përshëndetje, unë jam Eni, jam në Manastir që prej 4 ditëve. Më pëlqen shumë qyteti I Manastirit, shoh që ka shumë të përbashkëta me qytetin tonë Korçën. Gjithashtu doja të thoja që java e filmit është shumë e bukur për mua dhe është një eksperiencë mjaft e rëndësishme. Ju falenderojmë për mikpritjen të gjithëve. Eral Django, mosha 25 vjet, planues në qytetin e Korçës. Kemi ardhur këtu në qytetin e Manastirit prej datës 25 për realizimin e një filmi jo profesionist. Këtu qyteti Manastirit po më duket një qytet shumë I bukur, shumë qytet tregjës. Njerëzit këtu janë treguar me ne shumë mikpritës dhe më duket shumë interesante. Ka shumë gjëra të përbashkëta me qytetin e Korçës dhe kjo po më tërheq akoma më shumë. Faleminderit, faleminderit për mikpritjen, për gjithçka. Faleminderit. Освен што има возможност и комуникативност и забава, ваквиот начин на постојана активност на младите луѓе им даде можност стекнатите знаења да ги искористат во своите понатамошни професионални ангажмани или приватни слободни активности. Едноставно, овој начин на едукација има голем бенефит во понатамошниот живот на практикантите кои беа дел од обуката. Ваквата прекугранична соработка, Обштините Битола и Корча отворија ново поле за социјална кохезија меѓу двата региона. Сите типови на операции кои ги подржуваат социјалната интеграција на луѓето, особено на младите, е дел од заедничката стратегија за приближување на двете заедници, како на културен, така и на професионален план. Со реализацијата на проектот Граници без граници, Обштините Битола и Корча, представувајќи го најдоброто што го поседуваат, овозможија богатата градска архитектура, природните богатства и големите и значени знаменитости да се доближат до голем број млади ентузијасти, а покажувајќи го својот широк дијапазон на културно-историско богатство и творештво, за Обштините се отвара уште една можност да се согледа нивната уникатност и истата да стане магнет за голем број продуценти и режисери чии филмски сценарија ќе се оживотворуваат токму на тврдините и исклучителните простори на Битола и Корча. Thank you.
Bošnjaci bez granici je projekt, no istovremeno i sinonim za bezgraničnata čovečka moć, koja pravilno nasočena ovozmožuva izlegovanje od granicite na jedna država, soработка со општини од државите, соседи и истовремено безгранични прогресивни развојни резултати. Bitola and Korça are very similar towns. Both towns have a population between 80,000 and 100,000. They have rich historical and cultural heritage, with cultural events playing a part of the daily life of their citizens during the whole year. Bitola is well known as the town of merchants, pianos, consuls. By the end of the 19th century, thanks to its location, Bitola grew into a major strategic, military, administrative, political, trading and cultural center of the European part of the Ottoman Empire. Dutch craftsmen and merchants constructed buildings in special old town style, which gave Bitola its authentic and national signature. The ancient town of Heraclea, dated in mid-4th century, is located near Bitola, at the base of Baba Mountain. Bitola is well known for the film and photography works of the Brothers Manaki, as well as for the Brothers Manaki Film Festival, which has been pouring the world film magic in Bitola for over 3 decades. Since 2007, this town has been a member of the Association of Film Commissioners International. Tradition of serenades, a town of the muses. This is Korça. This town has kept great wealth in its museums. The National Museum of Medieval Art has over 6,500 icons and 500 other artifacts made of textile, stone and metal. The country can be proud of this town, where teaching began and was spread elsewhere. The first school in the country was established in Korça. The Borders Without Boundaries project, supported by the European Union, was initiated for the purpose of bringing Bitola and Korça closer, and above all, establishing links between the youth from both countries and making their integration in society easier. In the past period of project implementation, a set of activities was carried out in teamwork aimed at acquiring useful skills. By applying the knowledge they acquired at the workshops, young people from the municipalities of Bitola and Korça will have greater opportunities for progress and success, and the friends they made by working and having fun will help them build new bridges of communication and cooperation. The goal of the project is to promote good neighborly relations, to encourage stability, safety and progress, and to create a sustainable development for the common interest of both countries. Three workshops were organized within the framework of Borders Without Boundaries, which were attended by young and unemployed individuals from Bitola and Korça.
handicraft workshop held in Korça was attended by 10 young and unemployed individuals and by two professionals from Korça and Bitola each, who worked on creating handicrafts typical for both regions. The workshop ended with exhibitions in Korça and Bitola to present the successful results thereof. A photography workshop was held in Bitola. 10 young unemployed individuals participated at the workshop alongside two professionals from Korça and Bitola who worked on taking and developing photographs. The workshop included taking photographs of the cultural and historical heritage of Bitola for 10 days and exhibitions of the photographs at Korça and Bitola. The third workshop, called Borders Without Boundaries, was held in Bitola for 7 days and in Korça for 3 days. It was attended by 10 young unemployed individuals from both municipalities who were interested in making films. This group was guided by two professionals from both municipalities who provided their professional input in this workshop. Animacijata se pravi isto kako što na početku kaže slika po slika. With the color, contrast, light, everything. Yeah. For the first 7 days of the film workshop in Bitola, in addition to basic theoretical knowledge on film art and profession, participants had a chance to be introduced to and handle high-quality film equipment. For the last 3 days, the workshop continued in Korça. This way, participants had a chance to see the cultural and historical heritage of both towns, this time through the camera lenses. The filmmaking workshop resulted in successful completion of tasks and duties and included intensive friendship, understanding and cooperation while doing the tasks. This cooperation gave way for further communication among the young people. Talking about their engagement, young people from Korça and Bitola have confirmed the extraordinary chance they had to develop their enthusiasm, to use their potentials, as well as to acquire new knowledge in areas that until recently had been unknown to them. Kam mbaruar studimet e larta për gjuhë letërsi dhe prej ditës së diel jam vendosur bashkë me një ekip të rinjsh në qytetin e Manastirit për të marrë një eksperiencë mbi realizimin e një filmi. Kjo është një eksperiencë e re dhe shumë interesante, jo vetëm për mua, por besoj se për gjithë të rinjë. Manastiri është një qytet i bukur, ka karakteristikat e tij, më pëlqen historia e tij. Gjëja që më pëlqen më tepër është shkolla e parë ose vendi ku është vendosur alfabeti gjuhës shqipe. Unë jam Jan Alesha, jam nga Korça dhe kam ardhur në qytetin e Manastirit me një projekt për realizimin e një filmi.
Qyteti i Manastirit është një qytet shumë i bukur, na pëlqen shumë të gjithëve. Mund të them që kemi arritur të marrim vesh dishkare të realizimit të filmit gjatë kohës që kemi shpenzuar në qytet. Përshëndetje, unë jam Eni, jam në Manastir që prej 4 ditëve. Më pëlqen shumë qyteti i Manastirit, shoh që ka shumë të përbashkëta me qytetin tonë Korçën. Gjithashtu doja të thoja që java e filmit është shumë e bukur për mua dhe është një eksperiencë mjaft e rëndësishme. Ju falenderojmë për mikpritjen të gjithëve. Eral Django, mosha 25 vit, planues në qytetin e Korçës. Kemi ardhur këtu në qytetin e Manastirit prej datës 25 për realizimin e një filmi jo profesionist. Këtu qyteti Manastirit po më duket një qytet shumë i bukur, shumë qytet tregjës. Njerëzit këtu janë treguar me ne shumë mikpritës dhe më duket shumë interesante. Ka shumë gjëra të përbashkëta me qytetin e Korçës dhe kjo po më tregon akoma më shumë. Faleminderit, faleminderit për mikpritjen, për gjithçka. Faleminderit. In addition to its information sharing and leisure aspect, these sorts of ongoing activities provide young people with an opportunity to attain knowledge which could be used in their future professional careers or their own private activities. In simple terms, this approach of training provision will prove beneficial in the future lives of the interns who participated in the training. Through such cross-border cooperation, Bitola and Korçë municipalities initiated a new area for social cohesion between both regions. Each type of operation, which serves to support social integration of people, especially the young, forms part of the joint strategy for bringing the two communities closer together, both on cultural as well as professional levels. By implementing the Borders Without Boundaries project, the Bitola and Korçë municipalities have presented the best they possess, enabling access to the rich architecture, natural treasures, and significant features of both regions for the young enthusiasts. And at the same time, such wide scope of cultural and historical wealth and creativity has presented both municipalities with yet another opportunity to discover their unique place in the world, thus attracting even more film producers and directors by having their film scripts come to life in the very castle of Korçë and the exceptional landscapes of Bitola. Thank you.
Borders without boundaries may merely be a project, but at the same time it is a synonym for the infinite human willpower to escape the boundaries of a single country and achieve cooperation between the local communities of neighboring countries by providing limitless progressive development results. Manastiri dhe Korça janë qytete shumë të ngjashme. Numri banorve në të dy qytetet është ndërmjet 80.000 dhe 100.000. Kanë trashëgimi të pasur historike dhe kulturore dhe manifestimet kulturore janë pjesë e jetës së përditshme të banorëve të tyre gjatë gjithë vitit. Manastiri është i njohur si qyteti i tregtarëve, pianove, konzujve. Fal vendodhjes së tij nga fundi i shekullit 19, manastiri u bë qendër kryesore strategjike, ushtarake administrative, politike, tregtare dhe kulturore në pjesën evropiane të Perandorisë Osmane. Esnafët dhe tregtarët e pasur të manastirit ndërtuan objekte, të cilat me stilin e tyre të vjetër japin një karakteristikë autentike dhe kombëtare qytetit të manastirit. Në afërsi të qytetit, në rrëz të malit Baba, gjendet qyteti antik Heraklea, që daton nga mesi i shekullit të 4 para erës sonë. Manastiri është i njohur për filmat dhe punën fotografike të vlezërve Manaki dhe festivalin Vlezërit Manaki, i cili më shumë se 3 dekada e mbush manastirin me magjinë botërore të filmit. Prej vitit 2007, qyteti është antar i Asociacionit Ndërkombëtar të Komisioneve Filmike. Tradita e serenatave, qyteti i muzeve, kjo është Korça. Ky qytet me ndërtimet e muzeve ka ruajtur një pasuri të madhe. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar ka një arkiv prej mbi 6500 ikona dhe 500 eksponate të tjera prej tekstilit, gurit dhe metalit. Vendi mund të jetë krenar me qytetin prej ku veprimtaria arsimore nisi të përhapet dhe të zhvillohet. Në fakt, shkolla e parë në vend u hap në Korçë. Me qëllim afrimin e këtyre dy qyteteve, Manastiri dhe Korçës dhe para së gjithash vendosjen e marrëdhënieve të afërta ndërmjet të rinjeve nga të dy vendet dhe integrimin e tyre më të lehtë në shoqëri, u organizua projekti Kufi pa Kufi, mbështetur nga Bashkimi Evropian. Në periudhën e realizimit të aktiviteteve të projektit u krye një sër aktivitetesh dhe punë në grupe me qëllim fitimin aftësive të dobishme. Në aplikimin e njohurive të fituara në punëtorit, të rinjt nga komunat e Manastirit dhe Korçës do të kenë mundësi më të mëdha për përparim dhe sukses, ndërsa marrëdhëniet miqësore që i krijuan nëpërmjet punës dhe arkëtimit do të formojnë ura të reja komunikimi dhe bashkëpunimi. Qëllimi i projektit është promovimi i marrëdhënieve të mira të fqinjësisë, nxitja e stabilitetit, sigurisë, progresit dhe krijimi i zhvillimeve të qëndrueshme me interes të përbashkët për të dy vendet. Në kuadër të projektit Kufi pa Kufi, u organizuan tri punëtori me pjesëmarrjen e të rinjve dhe të papunëve nga Manastiri dhe Korça.
punëtoria për artizanatu mbajt në Korçë, ku nga 10 të rinj të papunë dhe nga një profesionist nga Korça dhe manastiri punuan në artizanatet karakteristike për të dy rajonet. Në fund të punëtorisë, nëpërmjet ekspozitave të paraqitura në Korçë dhe manastir, u prezantuan rezultatet e punëtorisë. Punëtoria për fotografi u mbajt në manastir, dhe në këtë komunë, në punëtori morën pjesë 10 të rinj të papunë dhe nga një profesionist nga Korça dhe nga manastiri, të cilët punuan në fotografim dhe punimin e fotografisë. Dje ditë u fotografua thesari kulturor historik i manastirit. Në fund të punëtoris, fotografit u ekspozuan në Korçë dhe në manastir. Punëtoria e tretë e quajtur kufi pa kufi, u mbajt 7 ditë në manastir dhe 3 ditë në Korçë. Në të morën pjesë nga 10 të rinj të papunë nga të dy komunët të interesuar për të bërë film. Dhe këtë grupe u dhoqën dy profesionistë nga një prej secilës komunë, të cilët dhanë kontributin e tyre profesional në punëtori. Postojt akademici filmski zhanrën, i këto është me vashe topu videa i... Animirata kategorie koga nešto sme animirate. Nacija da se pravi isto kako što na početak odkaža slika po slika. With the color, contrast, light, everything here. Në 7 ditët e para të punëtorisë së filmit në manastir, përveç njohurive teorike themelore për artin e filmit dhe profesionin, pjesëmarrësit kishin mundësi të njihen dhe të menaxhojnë me teknikën e cilësisë së lartë për xhirimin e filmit. Gjatë 3 ditëve të fundit, punëtoria vazhdoi në Korçë. Në këtë mënyrë pjesëmarrësit kishin mundësi të njihen me pasurinë kulturore artistike të dy qyteteve, këtë herë nëpërmjet objektivit të kamerës. Punëtoria e kinemas rezultoi me përfundim të suksesshëm të detyrave dhe obligimeve, si dhe u begatua me shumë shoqërime, mirëkuptime dhe bashkëpunim në kryerjen e detyrave. Ky bashkëpunim hapi mundësinë për komunikim të mëtejshëm ndërmjet të rinjve, duke folur për angazhimin e tyre, të rinjët nga Korça dhe manastiri konfirmojnë se patën një mundësi të jashtëzakonshme për zhvilluar entuziazmin e tyre, për të përdorur potencialet e tyre, por edhe për të fituar një uri të reja nga fushat të cilat deri para pak kohe ishin të panjohura për ta. Përveç unë... Kam mbaruar studimet e larta për gjuletërsi dhe prej ditës së diel jam vendosur bashkë me një ekip të rinjsh në qytetin e manastirit për të marrë një eksperiencë mbi realizimin e një filmi. Kjo është një eksperiencë e re dhe shumë interesante, jo vetëm për mua, por besoj se për gjithë të rinjë. Manastiri është një qytet i bukur, ka karakteristikat e tij, më pëlqen historia e tij. Gjëja që më pëlqen më tepër është shkolla e parë ose vendi ku është vendosur alfabeti gjuhës shqipe. Unë jam Jan Lesha, jam nga Korça dhe kam ardhur në qytetin e Manastirit me një projekt për realizimin e një filmi.
Qyteti Manastirit është një qytet shumë i bukur, na pëlqen shumë të gjithëve. Mund të them që kemi arritur të marrim vesh diçka rreth realizimit të filmit gjatë kohës që kemi shpenzuar në qytet. Përshëndetje, unë jam Eni, jam në manastir që prej 4 ditëve. Më pëlqen shumë qyteti i manastirit, shoh që ka shumë të përbashkëta me qytetin tonë Korçën. Gjithashtu doja të thoja që java e filmit është shumë e bukur për mua dhe është një eksperiencë mjaft e rëndësishme. Ju falenderojmë për mikpritjen të gjithëve. Eral Django, mosha 25 vit, planues në qytetin e Korçës. Kemi ardhur këtu në qytetin e manastirit prej datës 25 për realizimin e një filmi jo profesionist. Këtu qyteti manastirit po më duket një qytet shumë i bukur, shumë qytet tregjës. Njerëzit këtu janë treguar me ne shumë mikpritës dhe më duket shumë interesante. Ka shumë gjëra të përbashkëta me qytetin e Korçës dhe kjo po më tregon akoma më shumë. Faleminderit, faleminderit për mikpritjen, për gjithçka. Faleminderit. Mësoj komunikim dhe arktim, mënyra e tilla aktiviteteve të vazhdueshme të rinjve u jep mundësi të fitoj një uri për t'i përdorur në angazhimet e tyre të mëtejshme profesionale ose aktivitetet private. Thjesht, kjo mënyrë edukimi bën benefitet të mëdha për jetën e mëtejshme të praktikantve që ishin pjesë e trajnimit. Në përmjet këti bashkëpunimi ndërkufitar, komunat e Korçës dhe Manastirit hapë një fushë të re bashkëpunimi social ndërmjet dy rajoneve. Të gjitha llojet të operacioneve që mbështesin integrimin social të njerëzve, sidomos të rinjve, janë pjesë e strategjisë së përbashkët për afrimin e dy etniteteve, si në planin kulturor, ashtu edhe në atë profesional. Me realizimin e projektit Kufi pa Kufi, komunat e Manastirit dhe Korçës, duke përfaqësuar më të mirën që kanë, mundësuan që arkitektura e pasur, pasuritë natyrore dhe monumentet e mëdha dhe të rëndësishme t'i prekin të rinjët entuziast. Ndërsa duke treguar diapazonin e gjerë të pasurisë dhe krijimtarisë kulturore dhe historike, për komunat u hap edhe një mundësi. Për t'u parë se janë ato unike dhe si të atila të bëhen magnet për shumë producent dhe regjisor, skenarët filmike të cilve do të jetësohen mu në kështjelat dhe ambientet e tjera të jashtëzakonshme të Manastirit dhe Korçës. Thank you.
Kufi pa kufi është projekt, por në të njëjtën kohë edhe sinonim për fuqinë e pakufit të njeriut, e cila nëse drejtohet si duhet, mundson daljen nga kufit e një shteti, bashkëpunim me komunën nga shtete fqinje dhe në të njëjtën kohë rezultate të pakufishme progresive zhvillimore.